Do të lidhemi me kolegen Gerta Vasku e cila ndodhet në teren. Përshëndetje Gerta, mund të na tregosh si ndodhi aksidenti? Të përshëndes Jeta, aksidenti ndodhi rreth orës të 10:30 të mëngjesit të sotëm në Vor. Efektivja e policisë Arta Shurbi ka qenë me shërbim në momentin kur dy automjete u përplasën me njëra tjetrën, duke përplasur kështu edhe efektivën e cila ishte duke patrulluar në këtë zonë të Vorës. Efektivja Arta Shurbi është përplasur pra nga një automjet që drejtohej nga një shtetasi huaj, pra një automjet tip Mazda, që drejtohej nga një shtetasi huaj duke i shkaktuar lëndime efektives Arta Shurbi, e cila më pas është dërguar në spitalin e traumës, ku po merë tretimin mjekësor dhe ndodhet jashtë rezikut për jetën. Në vendngjarje ndodhen ende shërbimet e policisë si dhe grupi hetimor, të cilin po bëjnë kqyrjen e vendngjarjes së këtij aksidenti, por gjithashtu edhe për të monitoruar trafikun e shkaktuar prej më shumë se një orë këtu në zonën e Vorës, pra trafiku vijon që në hyrje të qytetit të Vorës janë disa kilometra radhë të automjeteve të cilat janë bllokuar në trafik për shkak të aksidentit i cili ndodhi rreth orës 10:30 të mëngjesit të sotëm këtu në Vorë. Ndërkohë që në polici është shoqëruar drejtuesi i automjetit tip Mazda shtetasi huaj, i cili ndodhej me pushime në Shqipëri, ndërkohë që vijon pra hetimi kësaj ngjarje dhe në vendngjarje vijojnë të jenë grupi hetimor dhe shërbimet e policisë. Gerta, për këtë efektive në fakt nuk është aksidenti i parë gjatë punës, apo jo? Po, në fakt kjo nuk është hera e parë që efektivja Arta Shurbi përfshihet në një aksident. Në vitin 2021 ajo është përplasur në zonën e kthesës së Kamzës në kryeqytet nga një kamion. Edhe në këtë rast efektivja ishte në shërbim, pra duke patrulluar në këtë zonë në momentin kur përplas nga kamioni duke i shkaktuar asaj lëndime. Në aksidentin e sotëm, pra efektivja është dërguar me njëherë në spitalin e traumës, ku po merë trajtim mjekësor dhe si pas të deklarimeve të mjekëve, ajo ndodhet jashtë rezikut për jetën, ka marrë dëmtime në këmbë si pasojë përplasjes. Kanë qënë fillimisht qytetarët të cilët i kanë ardhur në ndim efektives të plagosur dhe më pas kanë bërritur ambulanta për ta dërguar të drejtë spitalit të traumës, ku ndodhet aktualisht duke marrë shërbimin mjekësor. Po, të falenderoj për raportimin Gerta, do të presim në fakt edhe një deklaratë nga policia, një deklaratë zyrtare për të kuptuar se si është zbardhur dhe kjo ngjarje më tej.